Shqipëria duhet të bëjë kujdes të veçantë me riaddësimin e viktimave të trafikut të qenieve njerëzore. Ky është një ndër rekomandime që grupi ekspertëve në Këshillin e Europës mbi masat kundër trafikimit të qenieve njerëzore Greta i ka drejtuar qeverisë shqiptare gjatë hartimit të raportit të parë të vlerësimit për vendin tonë. I publikuar në datën 2 dhjetor, raporti ndalet në pika konkrete për punën e madhe që duhet të bëjë shteti shqiptar në trajtimin dhe ndihmën që duhet t'u jap viktimave të trafikut. Teksa rekomandimet nisin me masa më të mira për parandalimin dhe trafikimin e qenieve njerëzore, Greta u kërkon autoriteteve në vend që t'i kushtojnë një vëmendje të posaçme për mirësimin e bashkëpunimit me vendet e destinacionit në lidhje me riaddësimin. Një tjetër detaj shqetësues sipas ekspertëve të Këshillit të Europës është dhe fenomeni gjithnjë në rritje i trafikimit në Shqipëri dhe është e nevojshme për më shumë hulumtime për të hedhur dritë mbi këtë çështje dhe për të informuar masat e ardhshme të politikave. Duke cilësuar rritjen e trafikimit të qenieve njerëzore dhe luftën ndaj tij si një zinxhir ku duhet të funksionojnë mirë të gjithë hallkat, Greta thekson se duhet një punë më e mirë për rritjen e ndërgjegjësimit dhe nxitjen nga qeveria të arsimimit dhe punësimit të viktimave. Por rekomandimet dhe pritshmëritë e KS nga qeveria shqiptare nuk mbarojnë me kaq. Ekspertët europianë mendojnë se autoritetet duhet të ndërmarrin hapa për t'u siguruar që legjislacioni në lidhje me konfiskimin e të ardhurave nga veprat penale të trafikimit të zbatohet dhe se viktimat e trafikimit mund të ushtrojnë të drejtën e tyre për kompensim. Të gjitha këto rekomandime të Gretas mësohet të jenë përmbledhur në një draft të parë konfidencial të raportit, i cili ju është dërguar autoriteteve shqiptare.